Fuqia e lëngut të kumbullës për tretje të mirë dhe shëndetin e stomakut. Lëngu i kumbullave të thata ka bërë për vete shumë njerëz në botë, falë aftësisë që ka për të zgjidhur problemin e mundimshëm të konstipacionit. Ky lëng gjyrvjollës është i pasur me antioksidant dhe substanca të tjera që përmirësojnë shëndetin nga këmbët e koka. Nëse jeni në kërkim të një mënyre natyrale për të përmirësuar tretjen, dëndësinë e kockave, zorrën e trashë, shëndetin e zemrës e të tjerë, atëherë, ju nuk duhet bëni gjë tjetër veçse të konsumoni më shumë nga ky lëng i mrekullueshëm. Në këtë video do të mësoni më shumë për të gjitha vlerat që ofron lëngu i kumbullave të thata dhe jo vetëm. Si të përgatitet lëngu i kumbullave të thata? Nxjerrja e lëngut nis pas tharjes së kumbullave. Në fillim ato vendosen në ujë të nxehtë dhe valohen derisa frutat të nisin dhe të shpërbëhen. E më pas, e gjithë masa filtrohet dhe pjesa e mbetur është një lëng i shishëm dhe i pasur me fibër dhe përbërës të tjerë, vitaminat dhe mineralet. Një gotë e vetme nga ky lëng përmban shumë vitamina, minerale dhe polifenole. Kumbullat e thata përmbajnë në veçanti shumë magnez, kalium, fosfor, selenium, magnez, mangan dhe zinc. Ato janë të pasura edhe me vitamina C, thianin, vitaminën B6, vitaminën A, E dhe K. Vlerat e lëngut të kumbullave të thata, kundër konstipacionit. Ky lëng përmban fibër dhe një përbërës natyral të quajtur sorbitol, që ndihmon në jashtëqitjen dhe lehtëson lëvizjen e zorve. Për më tepër, ky lëng ofron zgjidhje afatgjatë kundër konstipacionit. Për kocka më të forta, antioksidantët e fruta dhe perimet luftojnë radikalet e lira që gërujnë kockat dhe përshpejtojnë frakturat dhe thyrjet. Lëngu i kumbullave të thata përmirëson dëndësinë e kockave dhe i bën ato më të forta sepse përmban shumë kalcium, magnez dhe vitaminën K. Shëndeti zorrës së trashë. Studimet shkencore janë të pamjaftueshme, megjithatë ato konfirmojnë se lëngu i kumbullave nxit rritjen e shëndetshme të qelizave të zorrës së trashë. Shëndeti stomakut. Fibrat tek lëngu i kumbullave të thata përmban shumë fibër. Kjo e fundit ofron ushqyes të dobishëm për florën bakteriale në stomak dhe rrjedhimisht ofron ekuilibrin e duhur të baktereve. Shëndeti i zemrës. Lëngu i kumbullave të thata ka një ndikim pozitiv në uljen e kolesterolit dhe të tensionit të gjakut. Konsumimi 12 kumbullave të thata në ditë mund të ulëndieshëm kolesterolin duke përmirësuar shëndetin e zemrës. Mirëmbajtja e peshës. Shumë studime kanë nxjerrë në pas se kumbullat e thata nuk e rrisin menjëherë glukozën në gjak dhe se ulin nivelin e sheqernave në gjak. Kumbullat e thata përmbajnë sorbitol, një substancë që përdoret si një alternativë sheqerit për diabetikët. Shëndeti i mëlçisë. Ekspertët konfirmojnë se kumbullat e thata kanë një ndikim shumë pozitiv në shëndetin e mëlçisë. Ato mund të parandalojnë një sër probleme shëndetësore të këtij organi. Si ta përgatisni në shtëpi? Përbërësit: 1 filxhan çaj me kumbulla të thata, 5 filxhan çaj ujë të pishëm. Përgatitja: udhëzohet të vendosni ujë në zjarr dhe pasi uji të ketë marrë valë, hidheni në një kavanoz qelçi ku keni shtuar më parë kumbullat e thata dhe pa bërtham. Mbuloni kapakun me ujë dhe lërini të qëndrojnë për 24 orë. Më pas vendoseni kavanozin në një mikser derisa lëngu të jetë kompakt. Përdoreni një nap dhe filtroheni. Nëse e keni nevojë për ëmbëlsi mund të shtoni edhe mjalt. Kujdes, konsumimi i tepërt i këtij lëngu shkakton diare dhe gazra të tepërta, por edhe urth.